Bull rola para a fita. Está só ao final da reta. O sapato de onde? Mas de futebol é pior. Daí que me havem tjetër dhe unë e përputhen që do vinë edhe të vjetrit. O Sara, ku e kemi kapin apo ta kam marrë atë dheu? Vetëm për emision. Sara, sa vjetë ndërmjet keni ju të dy? Sa kemi në 50, a? Pes. E, është atë zona jo, o po bre po, dë mujsh. Atë e së farmendës. Kur do më po këngëtarë, se vesh t'i kemi jetë. O, s'kom vesh për muziku, në dhe. Andoja të bëj letrat, i ka... A, dhe jetë filtre me limon. Që filtre me limon? Në kushtë e me limon. Ky është me limon? Sa ndoli filtri? Sëm të pon, se më ka nga mu komentet poshtë, po. I bërë së të bëqelë. E përse lo më pa bukë të i gryzorë. Zotin, u të gjuva barku jot, po thash mos nuk e gjuva mirë. Në sa hangëm, po së di. Po në i fortën. Po pse gënjen, thua e që më kele një javë pa bukë. Ty të kam dhënë pa bukë. Mos e bërë, unë vetën e lo kështë një slo pa bukë. Arsye live-it ton është që Adeu është 394 dhe duhet ta çojmë 400 mijë, kështu që shpejt. Ma çoni 400 mijë. Ai bllokove komentet e ja? Ja, të të bëpaj. Po vazhdo të shkruaj unë atë. Po vazhdo të shkruaj unë. Jeta në momentin të va jeni shumë të mirë. Faleminderit. A dhe për zotin dize dritën, po s'ka paguar korentin më njërës, qa keni ju? Dhe më në vitë se një shirion. A ma si lë që është dokusa, është dokusa, shëfi edhe vjusat. Foli pak për Gjakovën këti. Kujtë. Ka komentuar njëri? është doku. Shëfi edhe vjusat në këtë vizin farë, ma. Para edhe internetin duket.